Shumica e moderatorve dhe moderatoreve, 80% energjinë e tyre e hargjojnë se si do duken në televizion. Frizura, ora, kjo, ajo. Dhe jo, qfar do pysin? Dhe e dyta, ashtë një smundje patologike të moderatorët tona ndej dhe këndej, që aj me u duk maj menqur se musafiri. Që kjo është gabim për shumë të jenë një shumir Larry Kingun që e kam pos idhull, a i një pytje të alë shumë, shikon e Kristiana Amapurin. Menqëria e ati që drejton është të këpytja, jo të kopinjoni apo të konsideratit. Dhe konsiderati. pytje shumë të thjeshta. Une po të them një diska kure kam bërë intervist edhe Rami Zalin në vitin 90, po po të citoj pak në gjmi e Hoxhen, me qenë se ishte tash 20 shkurti. një shkurti. Në gjmi më tha ishte në burg shtepjakë tha për në vërhoxja, tha ka vdek me njëzet shkurt, jo me njëmdhjet pril. I thashun e pse, tha për sigurimi shtetit, tha do duhej të pakten të vriste katër demonstrus, në mënyrë që të trembej turma dhe të mosë rëgjonin monumentin. Pytja ime ishte kjo, thash zonja në gjmije, a mendoni se pak njerëz jën vra për enverin, sa ishte gjallë që duheshin dhe katër të, të tjerë? për zvdekuri dhe kjo e kuptoj i gabim.